Hoxhe po bëje një lutje të përfundoj lufta në Palestinë, se na iku truri duke vra fëmijët. E lutë Allahun e lartësuar që ti më shiroj ata njerëz. E lutë Allahun e lartësuar që ti shpëtoj palestinezët, ti shpëtoj njerëzit e Gazës. Në patjetër që lutemi për ta, dhe besimtari nuk duhet ta humbë shpresën, duhet të besoj fort tek Zoti i gjithësisë. Të lutemi me bindje të plot, se Allahu i lartësuar i përgjigjet lutjeve, nuk bën që ta humbim shpresën tek Zoti i gjithësisë. Dhe duhet ta dim që sa herë që ndodhin situata të tilla, ngushtica të tilla, dije që çlirimi është afër, fitoria është afër. Allahu i lartësuar çfarë thot në Kur'an: Hatta idha stayasa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmi al-mujrimin. Edhe kur pejgamberët gati e humbën shpresën dhe menduan se u gënjeshtruan, u erdhi atyre fitoria, triumfi. Dhe ne shpëtojmë kënd të duam dhe nuk smbrapset dënimi jon ndaj popullit zullumqar. Kështu thot Allahu i lartësuar në Kur'an. Po ashtu Zoti i gjithësisë thot në një ajet tjetër Kur'ani: Fa inna ma'al usri yusra, me të vërtet mbas vështirësisë vjen lehtësimi. Muhamedi alayhi salam thot në një hadith: Dhe dije që fitoria është vjen me durim dhe çlirimi vjen pas mundimit. Kështu vjen hadith Muhammedit alayhi salam. Prandaj besimtari duhet që t'i lutet Allahut të lartësuar dhe vazhdimisht në namaz, vazhdimisht në një tretën e natës bëje program dhe çohu lutu për ata njerëz të pafajshëm, që Allahu i lartësuar t'i ndihmoj, që Zoti i gjithësisë t'i mëshiroj, që Allahu i lartësuar t'i jap triumf dhe fitore.